Tani do të bëjmë rekrutimin e lojës tonë të re. Tiko Tako. Tiko Tako. Tiko Tako. Sigla usta. Dhe tani Tiko Tani si është kjo loja Tiko Tako, që ju ta merrni vesh, është e thjeshtë fare, po. Është një lojë e cila ju kërkon juve që në 30 sekonda të sillni në tani është rekrutimi. Më vonë pasaj dy prej jush do të luajnë në telefon me ne, po të sillni sa më shumë fjalë që mbarojnë me një mbarese që ne do ju themi se çfarë është, vetëm në fund fare që të mos ketë me hile. Mbaresat përjashtojnë ën. Pra, nuk quhet sepse shumë fjalë në shqip kanë ën. Kanë një në fund. Kur i shkruajmë me ë, për shembull në për k, por do të lëmë si dëgjohen, pra. Do pranohet gjithsesi edhe pa. Po. Kjo është ideja. Kështu që do pranohen si me ë, si pa ë, do të pranohen njësoj, do nuk do diskriminojnë. Mjafton të jenë ato dy shkruajnë në fund. Sa le provojmë me dy goca këtu në studio. Thjesht për t'ju mësuar juve lojën, e pastaj do të luajmë për vërtetë me juve për rekrutimin e Tiko Tako. Tiko Tako. Kështu që goca, cila është mbaresa Blendi? Filloj me ty. Do të fillojmë. Okay. Fjalë që mbaron me S. S, dëftes. 1. Përtes. Mbes. Kërkes. Çfarë? Dënes. Mëngjes. Mëngjes. Okay. Banes. Drek, dar. Kjo është ideja. Në 30 sekonda sa më shumë fjalë të tilla, pra, të mund të sjellësh, aq më mirë për ty. Angie. Fjalë që mbarojnë me as. As. Bërtas. Flas, uluras, shkas, kërcas, ras. Bravo. Kështu që tani ne do të vëm në 069 442 883, është numri i telefonit, në WhatsApp dhe presim mesazhet tuaja. Ju do t'i shkruani këto mesazhe tani dhe do të keni 30 sekonda kokur. Unë të kërkoj kohën, do t'ju them edhe cila është mbaresa që kërkojmë nga ju, dhe nëse i dërgoni mbasi kanë skaduar 30 sekondat, ata mesazhe nuk quhen. Kështu që sepse këtu është dilema, ata nis tani apo të shkruajë një tjetër dhe pastaj të rrezikojnë që të dalë. Ja. Kështu që do dëgjoni tiktakun e orës për 30 sekonda dhe jemi gati? Okej, okay, shumë mirë. Fjalë që mbarojnë me au. Miau. Au. Mos e kështa, e kemi mentuar këtë që kjo tjetë kopër pushim. Tani ju i dërgoni ato, fjalë që mbarojnë me au në 30 sekonda. Prisa dhe qikë marë. Ata të dy që kanë më shumë fjalë se të tjerët, do të luajnë me në telefon në orën 8:30 për të fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digital. O mo, bon 30 sekonda? Mbaroje. Fjalë që mbarojnë me au. Okay. Koha mbaroj. Pra, kush ka shkruar më shumë fjalë me au në fund fiton. Dy prej tyre luajmë ne më pas. Okej. Okay. Shumë mirë. Kështu që do i zgjedhim, do ju telefonojmë pak dhe më vonë. Ne kemi një staf të trajnuar aty mbrapa i cili kujdeset për të numëruar në mënyrë më eksakte të mundshme ata të cilët. Ne kemi servitur matematikën 6. Kemi zgjedhur një abakus, është për druri. Po, numerator. 2, 1, 3, 4. Okej. Shumë mirë. Mi gati tani për të luajtur lojën e re këtu në Wake Up që quhet Tiko Tako. Dhe tani Tiko Tako. Kemi dy goca sot në linjë telefonike, ato janë Ina në Tiranë dhe Majlinda në Burrel. Mëngjesin e sotëm takojmë fillimisht Inën. Mirëmëngjes Ina. Mirëmëngjes. Si jeti? Mirë, si jeni ju? Mbaroj me pushimet. Po, ka pizis po. Si shkoj? Shumë mirë. Shumë mirë, okej, okay. E knashur do me thënë me pushimet verore. Po, po tjetër. Bukur. Më pëlqen kjo. Shumë mirë, Ina është në Tiranë, ndërkohë Majlinda është... E kemi Majlindën? Është në Burrel. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sa energjike. Majlinda. Uj, Burrelas është. Uj, mirë. Ura e Vasës, faktikisht. Oh, bravo ti, të lumt. Sa shkuan pushimet? Mirë, faleminderit. Ju si keni kaluar? Pushuat? Po, nuk dukemi? Shumë duken, jeni shumë të qetë, të pastër, të bukur. Faleminderit shumë, Majlinda. Goca, jeni gati që të luajmë? Okej. Është lojë e re, në fakt në duke pak e vështirë, nuk e di sa e qartë ka qenë për pjesën tjetër të ndjekësve të Wake Up-it. Do të kemi dy mbaresa, për të dyja prej jush.
Vajza që thot më shumë fjalë, automatikisht bëhet fituese e lojës, apo jo? Dhe 30 sekonda për secilën, po. Për Inën do të kemi fjalë që mbarojnë me një mbarez, ndërkohë që për Majlindën do kemi fjalë që kanë një mbarez tjetër. Tani nëse doni ju mund të merrni pjesë në lojë dhe nëse ju keni më shumë fjalë se sa ka Ina dhe Majlinda, do të bëheni edhe ju fitues i një dhurate këtu. Këto luajnë për 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digital, që ka një programacion të jashtëzakonshëm me filmat në VOD e gjithçka tjetër, ka dalë ai filmi Shokët Imagjinar, që kam thënë. Ifi është në Digital, shumë i bukur. Okej, fillojmë me Ina. Ina do të kesh 30 sekonda kohë dhe do të jenë fjalë që mbarojnë me is. Is. Tenis. Nis, po. Qëndis, shëtis, kris, kris, habis, bravo tim, habis, telendis, nga në origjin, sa nga përqen nga fjala, o telendis, vazhdo, et, stis, jepi Ina. Ka rëngon. 6 fjalë që mbarojnë me is. Në fakt sa edhe të nis? Po, nis, apo ta quaj unë dëgjova ndryshe, më nuk e kuptoj si fjalë. Tash vërtet e ke, okay. Unë dëgjova tenis. Mund ta thuash? Mund ta thuash? Ti dëgjova tenis. Unë dëgjova tenis. Letja quajmë pra 7 fjalë për Inën. Se ta nis. Kështu që po të quajmë 7. Majlinda do bëj më mirë. Mbaresa për të është. Pra sa kishte Ina kishte? 7. Okej, gati për Majlindën. 7 fjalë Ina. Majlinda ka mbaresën ta, nis. Ta? Ec Majlinda. Salata? Aha, bravo. Non grata? Ajde. Mashallah. Okay. Lopata? Lopata quhet. Dhurata? Dhurata. Mhm. 4. Ec. Kravata? Kravata. 5. Korporata? Korporata. Bukur. 6. Galata. 7 me 7. Kemi një mbarezi. Sparkata. Bëj një sparkata ty që jemi 28 fundit, shumë e vrap. Nuk jam kushtet të përshtashme këtu në urën e vashë. E mi bëjmë vërtet. Bjen nga ura. Kujtë sa mand të keqen. Mirë, dëgjoj. Unë të Majlinda ka fituar sot. Me që bëri dhe sparkatën. Bëri sparkatën. Akrobatire, po. Shumë mirë. Majlinda, ti, Ina, më vjen keq. Por ajo kishte një fjalë më shumë. Nuk mërzitesh, jo? U mërzitesh që më duket. Okej, shumë mirë. Bravo Ina. Shumë faleminderit. Kjo është fryma. Ndërkohë Majlinda është fituese e 3 muajve të abonimit në aplikacionin Digital për mëngjesin e sotëm.